Avari mund të qenë pra një largim i cili është bërë pra në këtë mënyrë. Është gjithçka pra e mistershme, por nga mënyra se si ka ndodhur e gjithë kjo ngjarje ditës së sotme rreth orës 9 të mëngjesit. Kam në telefon kryetarin e bashkisë së Malësisë së Madhe, Tonin Marinaj. Përshëndetje, zoti Marinaj. Përshëndetje. Si jeni njohur me këtë ngjarje? Çfarë ka ndodhur atje? Unë, si që u këmë përcjellë televizion apo media të tjera të ndryshme, unë çdo kontakt e kam pas në përmes grup Lakut, pastaj është lidhë drejtori i policisë Qarkut në mua, një kosisht ka dërgu forcat ku mendoj që janë të pranishëm, sepse janë zonë e lartë, do të thonë, besoj që duhet jenë po në vend ngjarje apo afër vend ngjarjes. Ashtu uli mjet një lloj të helikopterit, dhe sipas banorëve ka tentuar të çohet dhe nuk ka arritur në njëhet, duket ka pas një defekt. Kanë afru disa banorë aty dhe ju kanë afrunim që nëse kanë diçka problematike, do të thonë, të pjesa shëndetësore, i kanë thonë, ja, s'kena problem, mos u afroni, mos u afroni këto, dhe njëkohësisht, nuk janë afrua, që që në basë informacionet të lënduar, po njërës dhe me thonë të dëmëtuar nuk ka. E kuptoj, dyshoni se ka të bëjmë me trafik droge, duke qënë se shë një zonet të këtila her pasere ka patur kontrole, ne po shojmë pamje që duke në disa pra bimë. Unë nuk jam në gjenjë të të thëmë dhe me thonë ose dhe kërë plau, po për banorë tje që unë kam kontaktu, ata nuk di në asë i gjatë dhe me thonë se mjeti kujtë ka kënë kërë mjetë dhe që farë mund këtë mena me shalë dhe mjeti. Kësa i du t'ja lamë policisë ku shpresaj shumë shpejt dhe zbarë dhe në gjarë nëse kuj për këtë kërë helikopterë. E kuptoj. Mirë, zoti Marinaj, unë të falenderoj, që ojmë dojë sa do zbardhe të kjo ngjarje, uroj dhe punë të mbarë. Ke gjenë me kryetarin e bashkisë të Malësisë së Madhe, cili pra ka bërë një përshkrim të asaj se çfarë ka ndodhur atje, nuk dihet ende, policia do thotë fjalën e fundit, referuar dhe njëra se çfarë ka thënë zoti Vata në fakt, ajo ka qënë ngjarja kërësore që solli në vëmëndjen tonë kronologjin. Përsa këtu e në pamjet të cilat ne po i shohim së bashku nga vëndi i njarjes, ende nuk dihet, ka thënë zoti, majnë se kush mund të jetë, pra kujti përket kush është piloti, pak informacione ka. Dyshimet janë qarta se bëhet fjalë për trafik droge. Por, ne do të shohim dhe në minutat, pra, në vijim, kur të kemi dhe njoftimin zyrtar. Deri tani, kemi vetëm një njoftim të paraprak, shumë shkurt, që je pak element, por sigurisht provat në terren, fakte, detajet janë ato të cilat flasin. Pak më herët kur ne pyetëm zotin Vata nëse kam rritur ose jo, policia tha jo, ndërkohë është një zonë izoluar, nuk di sa kohë do të duhet atje për të mbërritur, pra policia e cila do të zbardhë këtë ngjarje, e cila sigurisht është me mjaft hije dyshimi dhe ende nuk dihet se kujt i përket ky avion i vogël.